Përshëndetje miq të dashur. Kryeministri jonë e ka një lutje për të rinjtë e për të rejat. Ta ndëgjojmë, ju lutem. Të rinjtë e të rejat na përkrahin, por dalja e tyre nuk është e lartë. Do pritojnë se rrinë vonë, disa munden me dalë night out shtunën, do tjerë tu lu Counter Strike. Do nisën, po kur ta shohin radhën e gjatë pritjes thonë: "Ja, njeri le se paska shumë rend." Edhe kthehen e s'votojnë hiç. Të dashur të rinj e të reja, pritni pak në radhë, votoni, sepse ju pritni 4 minuta e unë ja u bëj argatin për 4 vjet tjera. Ju rrini në radhë për 4 minuta, unë punoj për juve 4 vjet pa nal, me shumë zell, për urtësi e me nder. Mas fitores të madhe po e bëjmë një super party. Jeni të ftuar prej tash, votoni jeni 6. Të rinjtë e të reja. Miq, e ndëgjut, të ri e të reja, ju lutem edhe unë, dilni votoni, mos hezitoni, mos pritoni, sepse prej pritese nuk ka kurgjë. Prej votimit vinë shumë sene të mira. Ju përshëndes, miq të dashur, kaloni mirë.